Silvi, po të pret Fredi. Faleminderit. Shka, mirupafshim. Silvi, po duhet ikim me shërbim. Vërtet? Sa do rrish? Po deri të hënën besoj se po. Oh, sa shumë. Erdhe Silvi. Ndje vetën mirë. Këtu gjithë shkam lidh me Fredin. Nuk duroj dot më. Thank you.
falenderoj më I bi që qëndrove pranesh për të na leksuar dhimbje. Shtëpin ton do ta kesh gjithmonë të hapur, njësoj si kur të ronte Fredi. Neti, I atë të pëllë njërë nëna o birë. Nëna, po ti mos ke se unë do vi prapë. Ke parë gjë rrobat e mia? I mora për t'i larë, po t'i vish një palë të tjera. Prap nuk hapet? Nej, hëndi shpirtin nga derë. Dhe e po qënë? Me pësa. Silvi, ne kemi bërë si zakon që në pikun e punve, si që janë titët e rogave, ti përbëllojmë bashkë. Mere, përbëllojmë. Besoj se edhe ti do t'ishtë akord. Së kapë se t'mos jetë akord? Do t'i ndajmë si pas e korve. Sili, do t'punosh me sektorin A. A ishe gjën nga logaria? Jo. Të mija të janë regullë. Pritë dhe mos e kemi rrugun bashkë. Mirë dita. Lutem shok nga falë, të qësë jemi të zemë rogës. Një pyrkja kisha, a shefi këtë? Madhura, jo nuk vjen e shesë mu. Lutem. Shefi, së ku do të vindë, sot? Ka dalë përserim kempë. Ka më raport gjatë.
A se vërtet që do të bëj shef? Kush i nxjerr këto fjalë? Po veç te kush mund të bëhet tjetër? Me këtë raport të ri, shefi të erdhë pa pensionit. Si me thënë të drejtën që kur ka marrë këtu, më shtuku sikur ti ke qenë shefi vërtet. Bërda direkt këtë mabet. Në në parëshin. Në në parëshin. Ikim në to? Po këto para me këtë nga bimisht. Si ishte mundur? Me e këpër përderë. Edhe qëmë. Drejt, janë 2500 më tepër. Të faleminderit, Sili. Ja kushdo e bërë një gest të tillë. Të pashë mërë me djalin, ishë në ndonjë vizitë. Jo, e qove në parkun e lodrave. Kisha nevoj dhe vetë shlodhës. Po edhe vetë robët e zizat të lodhën, Sirvi. Po qikoj e që parë në pëtjes. Të sot sigur ke fituar diçka tjetër. Se shfaras, pasu nuk ditë them. Për vetën ti me pot mos vje dhe sot nuk dhe shkelja me. Jeta nga njerë të regojt e pa më shirëshme. Bën të arro shumë gjëra. Nuk duhet flasë shtu, Silvi. E gjithë jeta nuk është një goditje. Jeta është e gjatë. Më mire lëngë të bizet. Mirë tita. Që thonë vajzat? Mirë. Pasira nuk be, Silvi. O, po më bënë qefin dhe. Jo, them të vërtetën. O, ma, do që dosh një për vërteti? Mos e aprish djalit. Mirë, nëndë. Ma, dua bicikleti, vetë më gëzëm se do më blesh. Po, është i mbyllur të qani, më gja, nuk e shë? Jo, dua bicikleti. Po, pëse gjithë natën, të dorim? Du dorim. Ne djeti? Unë e di që ti e trim, jo qëraman. Jo, unë nuk jam qëraman, po mami nuk më blesh bicikletën. Mirë, hajde rip të bicikletejme. Këtë të qërë që erdi? A do më qërë gjithë të shpia? Të që? Po të deti. Po pëse qëfar do bështë e këtë detit? Do atë ndërtoj në kështjel të madhe me rë. Mirë, të që njërë tjetër. I po zaro? Ja, ja, nuk arre. Kur të akojë njërë tjetër, edhe po të arrojë në kujton tja, për ja. Mirë, mirë. Pita po të pak sëllë. Ta po të për ja? Thank you.
Çfarë ke? Perda kemi në fletë bërë dërëroje? Shikon tavolinë në shefit. Shikon se ta në parë. Këtu? Dërëm e kësha më pushurun. Edhe për mbletësën e kësha edhe në një flet tjetër. Provojnë në të kuadronë shumë a i likve me fletët e bërderove për mbletësë. Do t'a këtë rihedhur arti. Po përse të rihedhe e një pasur për mbletësët bërderove që kam pëllur dhe firmosurun? Kam garat e kontrolit. Sot ndjen pak i lodh. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Ç'kemi ti? Silvio shqetësua sot. Pse? Gjeti këtë pasur për mblesën për dalon që kishtë mbëllur vetë. Dhe qërë thëtë? Unë revoltua. Ashtu, dhe? Që di? Unë e di asirin pa gjekë. Shimi kujdes? Po? Po? Qëla? Mirë, mirë. Vazhda. Ha, Silvi? Pak më dhe atas. Kujdes? Shimi kujdes? Po? Silvi? Sa ka vrapuar, në ndri shpirt me e bolla. Më mëgjes. Më mëgjes. Më mëgjes. Mos kërkon këte? Po, këte po kërkoj. Po, përse të duesh? Më duhesh për të thënë se këtu nuk ka qenë kjo pasur për mbletëse, po një tjetër që e kam shkruar unë. Kjo është e vërtet. Këtë pasur për mbletëse e kam shkruar unë. Me të drejtë. Kjo është një pyetje logjike që unë do t'i përgjigjem pa tjetër. Po më parë duhet të di, e ke verifikuar këtë pasur në përderot? Ja. Po mirë atëre, të verifikojmë bashkë. Bardha ti mërë përderon, Silvi të spëndoj. Që kuptim ka kjo? Sigurisht që e ka një kuptim. Ndryshe nuk do t'a thoja. Trejshin e njëste katër,
356, 315, 420, 717, 573, 635, 620, 760, 1.750.000, shumë e përgjithshme. Në rregull. Do më thënë korespondojnë. E çdo të thuash me këtë? Me këtë duhet të them që këtu nuk ka shkelje. Po nuk e thash këtë. Unë dua të di pse u hoqi nga borderot për mbledhje që kisha shkruar unë. Dhe unë të thash se do të përgjigjem. Po të kishe treguar pak më shumë kujdes, do ta gjej edhe pasqyrën tënde. Të cilën unë e hoqa sepse kur ke shkruar, me siguri ke qenë duke ngrënë. Shikoj vetë. Ke pasqyrë do të arshivohet. Prandaj rishkrova. Herë tjetër ke kujdes. Të mos i fyesh njerëzit kur nuk e meritojnë. Mirë ta bëri. Vete kërkove. Ai ka bërë lufje që ti të vish këtu. E disa kandidatora ka patur për këtë vend? Me siguri që nuk e di. Po ta di e do ta kuptoj se s'ka falur shumë pak. Po çuni më pak derën. Faleminderit. Bileta ty duhet. Më falni, po nuk kam bilet. S'ka gjë, kam unë bilet. Luli. Silvi, si e? Si e. Mirë. Sa pas ke ndryshuar, nuk njoh fare. E po bën kaq vite po fare. Kaloni për pare, lutem. Po. E di që më shte marrë malli? E di se nuk e di. Nga e di? Po edhe mua më kesh marrë malli. Me siguri që tani nuk më banë më i natë, apo jo? Në fillim të mbaja, ca po tani. Po ti që bën kujesi të morë? Në flotën tregtare me anjen partizane. Mirë? Mirë. U liruan dy vënde, ulemi aty? Ulemi. Po ti që bën? Ke një fëmijë më duket, djalë apo vajzë ke? Djalë. Ty të ngjan? Fredit më shumë. Ai di sa të Fredin vetëm një herë e kam parë. Më erdhi të pëlqisa se e bash me ty. Nuk e ke idenë se sa i natë e morë. Ka i shpejtu fyve? Po pse ka i shumë edhe provon? Një fjalë thash për Fredin, po të nuk e thash ati, ty të thash. Ti mos e thuaj Fredit. Luli. Fredi nuk është më. Nuk është më? Që thua? Kjo puna e marinarit ka të mirat e veta, po ka edhe një të keqet madhe që nuk njesh dot me hallet edhe gëzimet e njerëzve. Miru pafsh. Miru pafsh. Mami! Ka të marrë prapë gjyshin si ty vete? Aha, blem edhe mok për ty që ti ikësh nesër në dalë. Dani, mami. Mami, mos haro për plakun prej dë bore. Jo, jo, nuk haro. Hajde, spejtas. Opa. Një tita, Silvi. Ty da ngrita ti gjanë, sa e do të them? Ingrita, mama, në vetëm ti një sumërzi. Kush pas ka që në thotë këtu? Tezja. Po ullë e hanjirë. Si ishte Tezja, mama? Mirë ishte, mirë. Silvi, erdi për ty. Për mua? Më tha se të kishte takuar një ditë. Po, e kam takuar. Donte të të hapte një bisedë. Ti në një farë mënyre duhet ta dish. Është një rast për fejes. Që ajo e ka komshi. Ajo më tha se ti e një prej kohësh. Po ti çfarë i the? Unë i thash se ti them Silvit. Mua nuk më duket rasti keq. Aq më tepër që ti e njeh. Po kjo varet nga ty.
Sigurisht që varet nga unë. Se po të varet nga tezja dhe nga ty, çdo rast që do të paraqitej nuk do dukej keq. Po që kujtoni ju se jam unë një plaçk që mbetan mes thudhës edhe duhet shiten patjetër? Po nuk e kuptoni se jam njeri edhe më dhëm këtu nga humbja që psova. Qofse unë jam rënduar tezës, ty, apo kujdo tjetër, më mirë ma thoni edhe mos më bëni lodra ti. O që e ju ma më shkja se të ravu në nënën. Silvi! Silvi! Oh, Luli! Po ti që pas ke kështu? Më falë se nuk të dëgjova, jam e mërzitur. Jam grindur me ata që të pisë. Po sa herë që shqetësohem, marrë bicikletën edhe dalë kështu bregu të detit. Jam shumë nervoze, nuk duroj dhe të matë që... Pse qesh? Ja, kotë. Këto shëtitje vërtet më qetësojnë. Baba i ma di këtë zakon. Tani më mësove dhe ti. Qenë ka motiv për një virsh. Po ti që bën, ke shkruar më virsha? Pak, nga njërë më tradhë. Nësa duket ishte pasion rinie, botova edhe një libër. Vërtet? Me siguri nuk e ke lexuar. Jo. S'prish ndaj punë, kritika ma dërmoj fare. Vetëm një virsh më ka pëlqyer. Dikur e kam shkruar? Pas zënkës në tren. A ditë që kthehesh nga Tirana për Ndurrës, kur ti përpiqeshe të mbushje mendje se ne nuk kishim vesh të shoh. Edhe nuk arrije ta kuptoje që tamam këtu që ndronte e keqja. Ti kujtoje se ato ishin takime të rastit, edhe asje mendoje se sa korri e on duke të pritur. Se vërtet i rije gjithatë kohë duke më pritur. Nuk e dija këtë gjë, prandaj nuk më kujtohet. Kurse mua më kujtohet me detaje. Oh, Luli, aty është një librari. Këthej mi shojë mos kam betur në një kopje e libri të. Mirë. Tu një tita. Tu një tita. Atë librin me poezit të lutem. Këtë? Po. Atë poezin e kënë faqin 27. Po mirë, në një autograf nuk po mblë? Është autografi parë që lëshoj si shkrimtarë. Edhe me gjithë se shkrimtari madhë, i mirë presë vrejtjet. Po të besoj nuk vjen keshë të të them që ta nise, poezia në faqin 27 do të më pëlqej më shumë. Ja. Më rupash. Më rupash. Më rupash. Diçka mes nesh mbeti pa u thënë. Pse ndodhi kështu, nuk e di. Ndoshta që unë, kur të kthej kokën prapa, të kujtoj se befas do të shfaqesh ti. Silvi, eja që këndirë sektorën e tretë, lajmërojmë se të shumë dhe shkëm në diskursion dajtë. Ja, me zënë nuk vitat. Po ka që interesant që nga kjo libër që të karun vjerë kështu? Pak. Me rupashim. Me rupashim. Hadi, lungo. Ku e ke llogarinë në sektorit djeshtë? Oh, kam arruar t'i kuadroj. Më falë? Përse me rrësh me lezime veprash pa vlerë? Kujtova se po lezoj në i liber më interesant, për ndaj nuk të ndërhyra shvarë. Këtu dhe të duash të lezojsh nuk kese shfarë lezëm. Nuk e dija se kishte diçka shpirtërore në të mes.
Do shtë edhe unë po të kisha një libër me një kushtim të tillë, nuk do të avija re nivelin e ti. Vedëm ki kujdes se mos në nëzitimi, shkruam do një vargë. Pse me thua këta? Kota thësh. Njëri u t'i përqendo njëherë të thotë edhe gjera kota. Unë nuk ditë shkruaj vargje. Po në qëse ke fjallën për lullin, nga bosh. Që punë kam unë me lullin? Nuk e di. Ashtu si që nuk e di pse po sillesh me mua në këtë mënyrë. Nuk e kuptoj përse sillemi kështu me njëri tjetrin. Nga njëherë më dukesh shumë e afërt, pastaj nuk e di pse më largohesh. Kurse unë mendoj të kundërtën. Atëherë që ngjemi shqetësuar të dy për të njëjtin gjë. Interesant. Dy njerëz që shqetësohen dhe mendojnë të njëjtin gjë për njëri tjetrin. Si ke punën, majnën? Kam një halë, majbi. Po bi dokumentat për të darë në pension. Këtu kam një 3 vjetë ko punë dhe rogën e kam pasur më të mirë se në kantjerin të tarë. Desha një vërtetim që t'ja uqoja atyre të kantjerit se më del pensioni mi plotë. Në brigatën e 7 kam që. Në qëfar vitesh ke punuar këtu? Po, kam punuar në... Kam filluar punën në mars të 79-ës edhe jam shkëputur në shtator të 81-shit. Silvi, më urdhërit dhe të orikim nesër të shkëm Tiran për ato nga presat në ato të agroeksportit. Po ka ardhur kjo nëna edhe kërkon një vërtetim për vitet që ka punuar këtu se do t'alin pension. Të lutem nën, do t'vish një ditë tjetër se sot kemi ca llogari tjera dhe nuk kemi kohë.
Vetëm puna e shtetit të bëhet më rëndë, pa vi unë prapë. Mirë pafshim, bi. Mirë ardhur, majna. Ditën e mirë. Ditën e mirë. E dosin? E mora. Baj. Kujdes. Treni për Tiranë gati për nisje. Sa të le biçikletën? Shiko mos na gjen në vend ke ky vagoni këtu. Ma jep mua çanta. Ilir është këj vend? Po pres. Po ku e ke më shoqe? Ne po arrim më sukti. Unë po ulem herë. Po erdi ngrijem prapë. Sëmë pas ka gjetur vend? Po rrini skajgje, pse? Jo, po shkoj. Faleminderit. Për pak të që nga të rova, mi, Katarina. Këthemi farmacitë marrësh në aspirin. Jo, s'është nevoja, do m'kaloj. Ishe e shqetësuar kur po vonohesha në vagonin e mallrave. Sepse nuk arrita të të them që në çantë kam një shumë të madhe parash. Do të blej një shtëpi. Do shtaj ke parë, është një tip vila afër palasit me grila gjithjetë të mbyllur. I zoti i shtëpisë nuk ka djalë, edhe jeton tek vajza këtu në Tiranë. Kur ta marr do t'i bëj ca adaptime. Kam folur edhe me një shok arkitekt. Po sa lek do ta blesh? Shtajnë të shinqik, Silvi, po, ama ja vlenë, a ke një hera për gjithmonë. Pas ke kursyër shumë. Që kursime, Silvi? Kam një trashëgimi nga gjyshi mërguar. Nuk ka rënë në erë biseda për këtë. Bile që të mos arroj, më prit një minutë sa të shkuet diri në bankë. Kam qekun e trashëgimisë, mirë po ma kanë sjellë në adresë të bankës kombëtare. Duan bërë ca veprime që të mi depozitojnë parat në durës. Nuk vënohem besa. Përzitesh? Ja. Qeve për mënyrën e mbrojtjes. I rrepti. Po pse me paratë të shtetit do bëhemi butën? Mbledhin 2-3 firma njerëzit dhe thonë hajtë se mban shteti. Na plasë shpirtin. Kemi 3 muaj që s'po merremi vesh. Do ikni sonte? Po, me trenin e fundit. Të vinë ke sikur ta lëm për njerë tjetër. Si të duash, por unë kam ditinë sot. Enigmatike. Nuk jam enigmatik, po. Doja të të bëja një të papritur.
Ti pa dushime ke ndjer. Prandaj nuk mund ta mbaj më të fshehur tek vetja. Unë desha që ti të vije tek ne. Ndoshta kjo erdhi nga që unë duke dëgjuar për jetën tënde. Duke dëgjuar vazhdimisht babain tënd tek liste për ty. Unë fillova që të jetoj me ty. Sile, unë diçka ndjej për ty. Jo diçka ndjej, po... Unë të dua, Sile. Nuk e kisha menduar se do të doja kështu. Por pavarësisht nga kjo, nuk do të pranoja kur të detyroja të ngrihesh mbi dëshirat e tua. Unë këtë kam kuptuar prej kohësh. Po ti duhet ta kuptosh se unë jam një njuth kryq. Unë luftoj çdo ditë me ndjenjat e dëshirat e mia që ato të mos ngrihen mbi logjikën. Për 7 minuta nisë treni, duhet ngrihemi shpejt. Gëzuar. Gëzuar. Merë biçikletën se paguaj. Po. Kamerir, erdha. Të bëfte për birra 376. Fa 400. Ska gje, miru pash. Falenderit, miru ars. Hymë mrapë që të më zvanoni. Tjera njëtë nuk duhet lajtis kështu si një fëmi. Të lutem, Sili, mos falë mërësire. Hajde këthejmi të kishë ujim, e ka shpinë të afrë. Nas një mënyrë. Mirë në tëre, shkojmë në tëre. Po nuk katërën tjetër. Të martuar jeni? Jo, kemi ardhur me shërbim. Kam vetëm një dhomë teke, 214. Edhe 205 për ju. Kam një biçikletë, ku mund të le? Këtu pas hotelit është një vënd. Faleminderit, ju lutem. Silvi, shko. Thank you.
Silvi. Silvi. Pse nuk e hapet derën? Apo po flije? Jo, nuk po flije. Atëherë deshët më fyesh? Çka këtu për të fyer? Si s'ka këtu gjë për të fyer? Nuk është fyer se kur dikush tërket në derë, dhe atë nuk e hapin duke menduar se ai që vjen, kërkon të përfitojë nga vetmia e femrës. Ardi, pse flet kështu? Unë erdha të të them se treni i parë niset në 6:05 minuta. Asgjë më tepër. Natë mirë. Dosen sa të kujë baba. Po si, po të presë në zyrë. Baba! O baba! Nuk më ndëgjove kur të thira? Kur të zënë halët të rëndojnë dhe të lëmë dhe veshët me bi. Veshët dhe sytë bashkë. Ku ishe mërëm? Kishe më pun, babë. Po ti e di që djali nuk ka fjetur gjithë natën duke të pritur ty? Po ashtu ndodhi, babë. Si qenë ka kjo kështu ndodhi? Ta kishe bërë Frida do të dhja si të cilësh. Po ti nuk jam e vogël. Kur të mora në shpiu në mundova të largoja dhe mirë. Drejt të jetoj si gjithë njerëzit. Unë nuk duaj të tjesh mulgesh. Por jo ama këtë mos kesh detyrime ndaj askujt. Ti vërtet me ndonë kështu, baba. Njeri tjetër për të folur? Me le. Unë mendoj se Ardi është shquar për disiplinë dhe për përgatitjen e tij profesionale. Nuk desha të përsërisë shokët para folës, por mendoj se Ardi ka bërë shumë mirë dhe punën e shefit, i cili për një kohë gjatë, siç e dini, ka qenë dhe i smurë. Kaq kisha. Keni ndonjë vërejtje? Ti, Silvi, kishe ndonjë gjë? Ja. Kam unë një vrejtje. Nuk gjenë do të nusa. Ate e mbyllit. Urina, Ardi. Urina. Faleminderit. Faleminderit. Ardi, urina. Thank you.
Mirë prap më njërë? Njërë da më i bjena nësë. Si e mirë? Falim djerit. Po shefi akoma nuk në ka ardhur, se është i smurë. A i që e zëvëndëson sot ka filluar punën fizike? Po mos më mërzit se pëndimoj jo. Falim djerit më i bjena. Hajde u lukë. Kur të marrë pensionin e parë, do të sjell një pastë. Si të quajnë? Nadir Ezani, 79-81. Mos kam ndo një 15 ditë mangull? Dhe njërë nesër se sot nuk marrojmë do të punë. Mirë, më i di, kur të thua shti vjene. Ditë në mirë, bjene nësë. Ditë në mirë. Baba! Mirë pasha. Po ti pse nuk e shkuar akoma në shtëpi? Kam konstatuar në dokumentat e borderove diçka që nuk shkon, por nuk di çfarë mërti vë. Ngadal, ngadal. Mos u nxit. Si është puna? Po si të them, baba? Unë vetëm sondazhe kam bërë, po. Aty këtu ka gjëra dyshimta, ja për shembull. Shumë e borderove nuk korrespondon me shumë në regjistri themeltar. Mos u nxitot, nxjerrësh konkluzione shpejtuara. Se mund gabosh. Konsultohet njërë me Ardi, se e ka më tepër eksperiencë. Miru pashë. Hyni. Me sa duket po vonohet, Silvi, kisha një porosi për Dilon. Mund ma lini dhe mua. Mund t'ja thosha edhe juve, po i kam shkrojtur diçka këtu në letër. Mirë, mos kime rakë. Faleminderit. Miru pashë. Ditën e mirë. Zdo t'i ketë shkru Silvit këj. Po ty që të duhet? Ti e di kjama kurioze unë? I shkreti marinar. Erda të të marë. Pse? Kam konstatuar diçka shumë shqetësuese në dokumentat e borderove të disa viteve të kaluar. E uli me diku, pimi kafe, pasaj bisedojmë. Por lëri kafe nësë është e rëndësishme kjo që po të them. Hajde, hajde. Tani më sjero më mirë, ti dyshon? Po sigurisht që dyshoj, prandaj dhe erdha të të marrë. Po më qëndi, Cili. Po mirë, nuk e kupton që ato dokumenta dhe borderoj që janë aty kanë kaluar në përmjet revizorëve. Çdo të thuash me këtë? Do të them se po të nxitohesh prap, mund të fyesh shumë njerëz. Unë nuk dua të fyej njëri. Po mirë, ty nuk të shqetëson dyshimi? Do të qetësohesh apo të provoja diçka. Por ky është vetëm dyshim. Po më prandaj erdha të të marrë që të mashuash këtë dyshim. Ku do të jesh mos dite? Poligon. Mirë. Do vi të të marrë atje. Mirë. Miru pafsh. Miru pafsh.
Më kërkoj njëri mua? Jo. Natë në mirë. Natë në mirë. Nedi? E u pashë në. Hoppa. Tani do të veshim mamën dhe do shkojmë te puna mamës. Mirë? Mirë. Fuaj mirë pafshim. Mirë pafshim. Në mbrëma. Në mbrëma. Në i djelë me mamën. E unë dojë që kërë babo. Dhe s'ka jesë, e rrime mua. Falim derit. Ka njëri sipër? Është Ardi. Ka ku që ka ardhu? Po, ka në një orë. Hajde me gjashtë. Ardiçke. Unë edhe këtu për quar dyshimin, po në fakt që nga e vërtetë, Silvi. Dhe me bukur e se gjithë kjo ka ndodhë në nëndu tonë. Shive pak lutën sa thote e shive, sa sytë nuk më shojnë me. 100,000. Ardi zbëm shto. Pa pa më thuaj di qërë të bëj. Ndëm shumë kopa si lidhë, kja sbirin. Jo. Nuk di qemër t'i vësaj. Ligi këtë them qemër t'i dhe. Ky falsifikim ka vetëm një emër. Vjedhi. Unë ndiva që mbrëm, po nuk guxova t'ia thosha vetes. Po si thua ti kush ta ketë bërë këtë? A thua ti kush? Nuk e di, po. Por nuk besoj ti të vështirë për t'u gjendur. Sigurisht nuk do t'jetë vështirë në qofë se ne do t'a ngrim, seri. Se ti mendon se ne duhet heshtim. Unë kam parë shumë njerëz që heshtin. Bili mund ke meshtur edhe vetë kur dikush ka bërë ndonjë gjest trugaçërie. Ndonjë ndërhyrje pa drejtë për dikë, kur përfitohet nga miqësitë. Po të heshtim dhe tani kur bëhet fjalë për një shumë kaq të madhe? Po pse duhet heshtim? Si pse? Ti nuk e kupton pse duhet heshtim? Ti mund mos heshtë, Silvi, kjo është e drejta jote. Unë nuk duhet të mbrojë atë që ka vjedhur. Por duke shpallur këtë rrjedhje, pasojat me siguri do të bien edhe mbi mua. Kupton? Edhe mbi ty. Natyrisht mbi ty, në qoftë se ti vërtet ke ndjerë diçka për mua. Në qoftë se nuk e ndjerë, atëherë ndryshon puna. Ardi, pse një dhe dyshime të tilla? Nuk duhet të ngretë dyshime, Silvi. Po kur erdha që parë këtu, gjeta këtë shënim për ty. Silvi, erdha dhe nuk të gjeta. Të pres nesër në parkun sportiv. Luli. Por çka këtu për të shqetësuar? Luli nuk kam pasur shok që në shkollë. Nuk e di, Silvi, por unë duhet të të pyes edhe njëherë. A ke ndjerë gjë për mua? Ardi. Thank you.
deri më qesh. Mirësevgjeta. Unë do shtë mund vija dhe më për para. Mirë për kur njëri ju mendon për diçka të rëndësishme një jetë, si të është. Nuk e ka të letë që të vendosë me njerë. Në që ose nuk do të keni një kundërshtim. Unë do të kisha të shirë që të martoshe me Silin. Sigurisht që këtë përgjigje nuk është e nevojshme që të më hipni sonte. Mund të kisha sjell edhe dikë tjetër, mirë po më duk më arsyeshme, prandaj erdha vetë. Mirë bërë. Ti e di. Unë Silvin e kam patur plagë në zemër. Po, në qofë se ti dhe Silvi e keni vendosur, ose do të vendosni, ne nuk kemi në një kundërshtim rreth djalit. Apo jo, Silvi? Silvi? Lera. Ti e kupton vetë se është ndodhë tani me ta. Mami, përse ka ardhur Xhaxhi Arti? Unë përse? Mirdita, Ardi ndesha pak aty është? Ardi erdhi në mëngjes. Do pas ndije mirë dhe iku në shtëpi. Faleminderit. Gjion të vindë të patinon të mi, po se që kështë e dar një punë. Êshtë sare mujë, po besa se nuk të mërzitesh. Mila dhe mamaj e vetëm. Sa mori dhe që nuk do të vindë e bëja gjivu shkoj të këmotra. Ta dje se do të vindë ti, nuk do të dalijat që kam betë. Kjo do tjetë, dhe majon si kjo. A për qenë kjo qekë? Êshtë gjë e veçantë, nuk e gjë në apartamentet e zakonshë. Pa dhe mobilimin të veçanë e këtonë. Ta pëse dhe me parë se ti ke edhe shijeve. Hajde ullu. Të kërkova dhe në punën të ti. I ka shpejt Silvi se nuk më ndjesha mirë. Kam një dhimi e kogët vazhdushme. Po ti si i ke mbrëmë ashtu? Po ti kryon sa gjëndje të rëdiqme dhe... Unë nuk dhja si të veproj. Qëfar pjede? Me gjithë se... Nuk di se ku i kam vënë se... Këtu është ka qërë mujë sa bëhesh me dhimi e kogës i ti. Lëre, lëre pje. Prisë e gjitha se ti. Po lëre pje se në pesë të ngarën. Tërës në qëllu e sot, po do bëjë se do bëjë do vinë ora pesë. Ska që mua nuk më betë që... Po në zyrë, kur të shkajmë? Për zyrën pas ka ardhur? Po mirë nëse po përtej...
Ne të dy, Silvi, gjithmonë vetëm për punën dhe flasim. Po pse, a mund të mos flasim tani për të? Pse ka gjithë vështirë është kjo? Po si së qënë ka e vështirë. Po është një lojë si kur të qikosh një krim, ta zbulosh edhe të mos flasësh. Silvi, kjo është një punë e thishtë. Ato dosje janë varrosur një herë. Askush s'ka për ty rikthyer atyre. Prandaj u them që ta lëmë një herë mirë këtë problem. Nuk e kuptoj pse ma kërkon një gjë të tillë me kaq ngulm. Po sepse dua një jetë qetë, Silvi, pa të lashe. Dhe ne të dy e kemi tani një mundësi të tillë. Kupton? Jo vetëm ne të dy, por edhe Nedi. Edhe fëmijët që do të kemi nesër. Sepse ne kemi para, Silvi. Dhe me para mund të zgjidhim çdo problem, sado i koklavitur qoftë. Natyrisht kjo trashëgimisht. Por edhe po të mos ishte kjo, nuk ka asnjë rëndësi, më kupton, Silvi? Po si nuk ka rëndësi? Po një familje me rrogë normale nuk mund të kushtojë një shumë të tillë. Por ama do ta ndërronte atë, më kupton, Silvi? Asë njëri nuk mund të thotë se ka aqë para se nuk kamë nevoj. Silvi. Unë kërkoj një gjë fare të thjeshtë. Nga cilë ti nuk të mdojsh. Më thuaj qëfar do të mbasish. Ti duhet të rregosh më e gjerë. Unë vetë do të bëj një gjë të tillë. Do të bëj e thish për ty, po për hirë të dashurisë sonë. Jeta kërkon edhe lëshime, edhe sakrifica. Si dhe këto janë para tonë, duhet në besosh, janë edhe të tuat edhe të mijet. Në qovë se ty nuk në beson, meri mbaj ti. Po përse ti mbaj unë? Këto janë para të tua, po jo? Është trashëgimia që t'ka ardhur. Qëfar trashëgimia, Silvi? Trashëgimia është vetëm një legjendë. Një legjendë që unë e kam krijuar me aq kujdes, sa që të gjithë e kanë besuar. Çfarë? Ti do të thuash se gjithë këto marrë? Çfarë ke kështu, Silvi? Si që kam. Nuk e kupton ti se që kam. Ti bën shaka. Thuaj që bën shaka. Por gjithë jetën. Dhe në base do tjetë më e rëndë se një denoncim që mund të më bësh mua. Sepse në sytë të gjithëve ti do t'eshe tiske të jetuar. Kështu që në një kuptim jemi në kushtet barabarta. Prandaj është më mirë që të merim i vesh bashkë. Kushtet barabarta unë me ty? Në gjithë, Silvi. Ka që ti të pranosh një zgjidhje të arsyeshme për jetën. Është një gjë fare e thjeshtë.
Vetëm të mos flasish. Unë pranoj të mbaj bashkë me djalin. Dhe do të trajtoj të tamam si fëmijën tim. Të drejtosh tjetë si fëmijën tënd. Të rritet a i si fëmija një i duti dhe unë mos flas. Por që kujton ti se jam unë? Po ti që kujton se unë mund të dëroj të flasish ti si pas jefit. Nuk e kupton që për të prënë. Qofse më tregojnë ka që gjerë, e bëj këtë për hirë të mardhënive tonë të deri tanishme. Në të hudhë që pështynë të njarit, unë ti se që pasoje do të kemë. Por jetë ajo të të bëhet ma e zesë, se robat i kemë bajtur dikur. Jeta ime nuk ka pse nxjerrë duke larguar nga vetja një njollë kështu si ti. Ashtu, gjithë tjetët kanë betur pa thëmë? Mos u afro. Do të hapet kur të dua unë. Ti mund të varrasësh dulurish. Por asgjë nuk të vjen dot ndim. Ne mund të dalim që këtej vetëm kur të kemi marrë një përfundim së bashku. Sepse po të hap të derë për të të lënë të lirë ty, atëheri kam hapur varin vetës. Më bërtit sa të duash, që ose nuk bimë për kërët, do të ta marrë shpirtin. Më dërësë! Gjithë duhet mesesh. Sa du i keqë, qofshë në gjerët e tjera të tutua. Dhe për ty kjo është më rëndësishme. Përse më dëtyron të silëm kundë të dëshirësime. Unë nuk e më hojë që të tutua. Por duhet dhe vetën time më parë. Pranoj e këtë gjësili. Kur? Ashtua. Nuk e kupton që je e vdekur. Silvi!